Mbutën të është, po ma bëtë dhe, si do të të mbajnë ty, ti nuk, ti fletë shumë, po i shkretja i që do ketë me ty. A bëtë të është kur të mbajnë. A dhe shaka thoni dhe, so bëna dhe në shpi une e kominati shumë. Publik i doshën falni, ja? Po shumë më mbro kresë që kjo. Qa? A, u sa kesë, si omën, jasë mu e. Tu je tani, nëzora. Nëzore tani. Nëzore gjysën. Po jo, se adin nuk më ka thonë mu, po isha qështu. Adin, folke me blerandën. Qa? Folke me blerandën. Që? Për ty. Që, Demek, Shqipja shiet. Së më do shta me zbut situatën që tuk me blerandën që e kia. Po. Me një jem, me ndimje. Po. Me sigurim të ishku në irma. Po thuj, thuj, më. Po jo, më. I theki që, Demek, Shqipja për që ato është pak, adin... Ta shprimoj men fjallë për mensh, po dhe me thonë që është pak e egrë, pak nervoze për shkak se me sigurit s'ka pas të dashur që so vite. O, po këptan shumë palidhja. Fjallë palidhja. Po ka i din ti, ka i din ato. Për që ato është pak, adin, zde ke me thonë që, e kuptesha që është ka munot mja shprimu blerandus, dhe me është qasi tipi që s'ka pas të dashur, ndoshta edhe hiq, ndoshta edhe s'ka pas shumë, po ndoshta edhe më ti s'ka pas.